Pse princi William nuk e mban unazën e martesës? Her pas here flitet shumë për lidhjen e princit William dhe Kate Middleton dhe nëse është reale apo po kalon një krizë. Bijuteritë e Kate Middleton janë gjithmonë në qendër të vëmendjes, veçanërisht ato që ka fituar pas fejesës dhe martesës me princin dhe trashëgimtarin e fronit britanik. Princesha Wellsit ka zgjedhur së fundmi të mos mbajë unazën e saj kont martesës me safir dhe diamant, një pjesë që dikur i përkiste princeshës së ndjer Diana. Por përsa i përket bashkëshortit të saj, ai nuk ka mbajtur kurrë unazë martese, një vendim që e mori përpara se të martohej dhe vazhdon edhe sot e kësaj dite. Përpara ditës së dasmës së çiftit në 29 prill 2011, në fakt, një përfaqësues i pallatit i tha: "Do të ketë vetëm një unazë martese në përputhje me dëshirat e çiftit." Pra, princi William nuk ka unazë martese dhe nuk e ka mbajtur kur një të tillë, një veprim që nuk është krejtësisht në kundërshtim me traditën mbretërore, pasi gjyshi i tij, princi Filip, i cili ishte i martuar me mbretëreshën Elizabeth për 73 vjet, nuk mbante as unazë martese. Gjithçka varet nga preferencat e tij personale, tha një burim.